Më kurvën të shapa person. E përzoni. E persona më shpirt. Po fut në i shu shqiptare, si ke shqiptare. Që i do këto me lali, unë s'di mu mërë vesh me këto. Gjithë kjo gostu për para këtu, që këtë futem në trimat e unë. Ore bashim loj, o dreq. Më në di që kemi në ke gifte të rëpë. O së bë! O së bë! E kam shkatru, O së bë! Mi hiku interneti. Fut në i shqiptare. Janë zanme. Janë zanme, janë të E bo. kalo. Like edhe share grupi, like edhe share, like, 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 like. Tap, tap, grupi gifti para është për tre, tek gift e keni për tre. Tek gift e keni Ja, për tre, ja. futuni. Like, like, bëni pak like. Ua, s'më japin trepikshë fiksu në jetë me këto trepikshë ato shok. Like! A jemi rroba gjumi që aty rrobta? Po. O grupi gifti para është për tre, gifti para është për tre, gifti para është për tre. A i fol lojës kjo edhe për mu, i fol edhe kjo lojës për mu. Tek gift e keni për tre, futuni, çik, please, snipe. E kam patriote njerëz, nuk i bëj ato budalliqe. Gifti para është për tre. Ja, no, kam Gifti ja para ditë është për për ditë, tre. ja, von. Të O, më laj Vis, von. për një snipe, o Vis. Oh, gifti para për tre mos na rafi kë. A kishe fol Do me hapet treshi tjetër. Partia, jo Do s'ka. hapet treshi tjetër grupi. Po bëni sa më shumë like ju. Kur të hapet treshi tjetër futuni një çik. Pse? Se në 2000 pika shku. Oh. Ose bë A kur me të hapet treshi tjetër ose bë futu një çik me snipe. Oh, sa lyp kjo është. O. Ç'ke dresh? Sa lyp më i shik, po. E plotësoni lulet, e? Po. Sorry. S'ka gjë, se bëj punin. Por na leni Do ra, hapet treshi tani. O zemër, e kapi hunin kështu mos ta merr për tërë, se ka të kapi Do hapet treshi tani, aman plotësoni lulet. 80 pikë, ta duhen 80 pikë. 80 pikë na duhen. A i keni 80 pikë? 80 pikë o grupi një zemër. Gjujni një zemër. Veç një zemër. Giovanni si ru është thot njoni. I Një zemër o grupi, ose bë gjujni një zemër që të hapet Kam treshi. patriote nuk du më kështu më Është shqyr. I ro është atë, ka të palidhje. Do hapet treshi tani. Hajde, Hajde, hajde. plotësoj ato ti. Po i kam plotësuar, o plotësoni çik herë dyshin. Se, Është herë tresh. Ha, se është kjo herë katësh. Plotësoni herë të shtëpisë. O grupi kujdes. Bravo King, respekte. E shi sa të më rum janë, as herë treshin ala se kanë kap. Se di si ka po, shkuar unë me s'po Unë vetëm me tre pishat rrehi dy. Po qa rrefti mu me tre pikë, shife kur çka zhiva të veshi. Ah. E shpërndave live-in ti. Se është hap për treshi ala. Kam me dy E keni meshë. herë tresh o grupi. Këtë kapin Futuni pak me pikë espanjol. vogla, futuni me pikë vogla, e keni për tre, e keni për tre. Ecim pak për tre, o grupi për tre. Kam me grupi, grupi. Kss. Ose bëma bëj Grupi. snipe. Pa qao se bë me zemër se s'kje ta kat me murë. Për më pak kërkushi si më gjujnë. O një herë mërzitem, unë direkt më gjujnë, më japi shpirtin. A kemi A snipe? është? Snipe? Më keni bë lyp, më keni bë lyp si vetja, robt. A kemi Shtreshi snipe? deshi. U, të morë, me. Amo, thank you London. Hajde tonight. Ta lidhë shqipe në fire. Hajde tonight. E di, sho se be. Ta lidhë zhive në. Do të Ta shtëpisë të lidhë morë, zhiven. Ta lidhë zhiven. Kaq po të them. Unë të lidhë zhiven. Po, më lidhi. Ose Patrioti. Like, grupi like, bëni çik like. E, po si na e mori lojën, robt. Bëni pak like, like. Më shathët Oh, njëri sa këtë bë mirë. like, zemër, të kashë shumë shumë faleminderit. E. Si ka mundësi që ke molu sot ti? A? Ka ne molu nuk e që nge ekspozu shumë. Se du të më ekspozu për ditë, më varet Po që them, qëllon nuk e molu se zakonisht je shumë hot, je shumë kështu, a kupton, je shumë e shlirshme. A, po si isha në tren, isha në kish sot. Budall. A, të rrit kisha, inshallah. Edhe ty, inshallah. O grupi gëzuar veterinerin, apo s'ka ardhur la. Gëzuar Bajramin, gëzuar Bajramin. E, eci Ne, pak po, po. like. A e shikon Që të ka bëjë, mirë, të lirë që shibe. ka mirë të lipra për shtëpisë, lek bëke ti, bravo qoftë, unë rrisi hotë. Qa ka ndali të zemra të të sipër se kuptoj 85 100, qa janë të zemra për rotin tje? Po zho, qa është kjo, 86 100? Apo mi gjuni Edhe ty 100 do euro, të kështu që. bëm. Inshallah, o Zoti vit sa më i marr, shëndet, Okej. paqe, edhe lek. E, apo mi gjuni 60 euro shkëlqine spanjolle. Are fal mirë, drejt, hangër drejt që shpirtin, fal mirë. Për një kolumbiane kalojnë spanjolle. Ha, më nalë shteti për hajdut, thot njoni, thot. Mos rri shumë, thot, nalë shteti për hajdut. Po, po, flis. Ka si dorezë, ro. Pse s'na jep dorezë, o shok? Se bë ti e ke i dorezë, ke marrë i dorezë ose bë. Maruj. Marrë lesh të bëra. Hajde, hajde, se E ke marrë dorezë çfarë ose bë? 1-0. Ta lidh zhive. Ta lidh zhive. Ti unë qa, s'kam asnjë gjë. Oj ti, oj ti e dashura ime, o dashuria e jetës time, a jem gjumë apo je çut? Like, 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 bëni like, like, like. Ma jepi tre pikshin, bre. Tre pikshin. Gifti parë është për dy. Jam bë top. E ke Tek gift është për dy. Ke veshin nëse Tek gift është për dy. Like, like, ma jepi më tre pikshin. 600 veta live s'jepi tre pikshin. Me tre pikshe e arrin pikë ti. Shkëputuni një start veç me like. Hajde çuna, like edhe share. Like edhe share, goca dhe çuna. Hajde çuna, London, thank you. Hajde çuna. Ti mbledhi që dalë si. Zot na fal na pas kanë rënë. Like, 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 oktin ton. Like, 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 like. Unë për vetë si fshi hund me leko shoku, sa gjina me u tall me lekun e shqiptarëve. Na shpejnë, kushta të herë kanë emru një ato 200 euro si ga. Me tu hap byll shkot me 200 euro. Qa me babi mi qa 100 euro? Ku kam lekun? A, ti s'ke lek, ti, baba. Kam Ja lek. 300 euro që fitu sonde. Po jo, po kujton tek shti jo. Ku po ta me fillu. Vdek shty më vdes sonde. E kapi më vënë. Kujton vdes. O grupi e kemi për dy. 7 milion herë ti kanë emru lek. Da shpejni. Me i diti si të lek që jam ti që kam shtu në duar, sa lek janë. 14 lule grupi, 14 lule bre, lule! Qa shifrash. Lule! Dua lule! O Mili. Mos është kjo Mili se tiro. Të la gjumë për natë tatë. Kush a s'ka mi këtu më? Ato që të Ja, mu lule. Ja, është tjetër. Ja. Shpejt. O, grupi edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. E, pishty, e shty edhe ishin. Lule, bre. I po atë leku të në Sa? TikTok. Ua, sa i natë mi kur i lejnë për pak lule e lejnë pa u plotësu robt. Edhe 5, edhe 5 persona, 5 shok të dashur, 5 lule. Edhe 4, edhe 4, edhe 4, edhe 4, edhe 4. Lake, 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 lake. Edhe 3, edhe 3, edhe 3, edhe 3, edhe 3, shpejt, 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 se iku, iku, iku. Kapëri, kapëri se iku. Edhe 2, edhe 2, edhe 2. U plotësu robt. Është shyqyr. Gjë gjë bëhet, që kjo është, a kupton edhe pidhi bëhet luftë për këtë dynjë. O grupi e kemi për dy futuni që t'ja marrë edhe këtë lojë. Snipe për dy, snipe. Snipe për dy grupi, snipe, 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 snipe. Snipe grupi për dy, eci për dy. Futim prej pak me pikë vogla. Hale çuna gjithë bash, ta ka bo zoti res po orët. Po eci me pikë vogla për dy. Hare, sa ngele të lyp. Të sulova. O s'po lyp, po, du të marr lojën ty. Po, ta mori, mere. 610 veta shkon nuk njëri 3 pikëshi. 3 pikëshat janë pa lek. Po janë pa lek në bolaj. Nuk thu 610 vetë bërë qavë që si jeni dhe pse s'gjuni faleminderit. Po e do dhe me gjujt. Ore, po 3 pikëshat po ju kërkoj. Po po i ke 3 pikë, është 500 pikë, boll i ke. Ore, janë 610 veta, llogariti 610 herë 3 pikë. Ose kam 3500 i bie me pas 5000 pikë. Thank you London. Hajde të na heldish. O taja. A do kollitën një qikro? Kërkoj fort në që thot e ke ik marr dreq. Nik për të drejtë shpirt. I ka O, grupi, më bëni më share. Respektoj e patriotën. Në të kisha respektu, qa mi respektu sa larg. Qa mi këqiti drek i ka. A të përra të gjyre Luan të një ka unë për shembull. Hajde të gjuj Luan, të s'gje gjë. No, me mu të mu thofshin dur, gjusha Luan. Ta? Që nga njona sa e mirë, që nga vdekt familja. Që nga ma Po kandër mirë, po i kështu i vate 52 pikë që do ma plotësosh? Ja, ma që nga mashkull, rëp, da lesja super Pura pjellë. puna për plotësim galerie dhe Djek në E, shumë ndime, që nga fake. A kemi na 1000 malojë në rëp, 1500 pikë na duhen. Aj, shif shanos, po na hesë këti e të hiq. Varfëri e madhe pas e qenë. A bo keq. Po, rëp. A bo. A bo. Snipe! Qeni, ta dhe pyllë me mujë. Ta No! Pasi snipe. I këta. Psht, Ata bëjnë Nuk e se- finale. Pse ke punë rrirë këtu? Po, me tri Ka do hike? Më me shku me qine i pjellën të rrinë si gomashë të lyp. Po si të lëpi dhe lujt? Po i ka shoh që kam e 12 vjet pa shi gjë. Kështu që se dole jashtë. Ah, ka 7, 7 vjet që ka dalë për burgu, thot kam 12 vjet. Po, të këp të shtëpisë marron se kam 2 ditë pa bë gjë. Dy ditë. Botë, është botë. Gifti parë është për të. Ta thotë jo. Do marrim telefon ata, kupton se është me telefonata, jo, i tham unë. Dorë dhe herë lek. Dorë dhe herë lek. Ka ish do na jo, kupton. Tak, tek prishme. Ah. O grupe kemi giftin e parë për tre. Mos e nuk e nejeni vetë të që e për. E një Big Brother in Fire? Ndrej er A në gjonëre? er, qa thu? A A, khopi një Big po Brother. sot. Po, maroj Big Brother në 70 minuta. O ja shifsha rëpt. E, më gjo ta bëj pyetje tash. Po të kishin ftuar Big Brother, do e pranoje ftesën dhe do shkoje? Po me një tre muaj si legen mos moj. Kam besim se do e kishe fitu. Po do të kishin nxjerrë jashtë, besim do kishe shajt por. A rëpt, të kisha fillu me shajt, kisha kalu në origjinë rëpt. Me mëra mu, me mëra mu në shpus, kë ka ra ati Luiz dhe, po më vdekt familja, përse kisha fut grësht. Po kur i të në ashtu, mi po dalë, me mëra shpull mu me më dishin në rrugë. Po jo, se nuk të bë kur ti nuk e bë vetëm për të trakur shpull. Po të bjen më se të bë thot ta për, ashtu t'ja uli autoritetin thot. Pa le si qa më nëmë. Ka mos Në shpa- ale me të kostumi e mura, ishte shumë i bukur ishte nga. Rob Ale ke shumë, morë. rob të shtëpisë me pas me pa qenë për shembull me më zgjidh një tjetër ose mua, ka kishte zgjidh ata ose mua. Po vaj, kush do jetë? Pa i supozojmë do ishte një Do të bëj kështu hop. 22 lula. Do ishte Gresa me mua, ka do kishte zgjidh drejtën. Gresa tip shofer kamioni, a kupton duket, tip kamionisti. Asnjani. Asnjani, po po thonë me ke pos me detyrim, asnjanin. Ka të palidhje. Ma Vaj, më kaloi. një patriotin në të motrat. 22 lule, braj, keni 22 lule. Një zgjidh mu. Si No, tha. ka të bërë palidhje. Më plasi shpirtin. Kokën e fortë. Wow, nuk e ka pa lule. Do të marr lule me pikë thata tash. Gishtin në byth. O ta fus gishtin pjellë motrës tate. Wow, se si qa është ky drejt. Më rëp të mollë jam gjitha e para Gresës, o vlla, jo, kështu, a kupton i pashëm, i seshëm, si blo, a kupton, dy të kape koka jo, gjana të bukura, gjana të mira. Kështu, e, lage, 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 o jetë, o jetë, hiqe, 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 se më diqe. Kush e thotë atë? Ti kush para, po e, nuk jam 1.65, unë jam 1.78, rëp. Ai më mori lojën në rob. A ne erdhi audienca mu, më erdhi 3.8 tani, isha 3.5, shu bëna 3.8 nafte. Maria jo, qashe jo, Big Leshi. Unë s'e di pse njëri se të Big Brother në të motrat, kot. Që ku na keni nevër, pse Big Brother Kosova, Big Brother Kosova, ma i degenerum këtë vit s'ka ma. A Isha Kosova, larg. apo Shqipërinë do? Ka fillu dhe i Shqipërisë pra, more. Janë të dy. Po i Kosovës shumë i degenerum. Fleqt fare. Do moderatorët që rregullojnë të pidhropshat. Ja se shaj, mos i shaj. Se janë të mirë, i kam hek, i kam pastru legenat, negativat. Kanë ngel vetëm pozitivat. Me shkujt Big Brother, me shku Big Brother që ty, ro, a thon kishin suportu shqiptarët? Kishin suportuar, e. Kishin bë gallata. Rëp të motra, e kisha fut Dhe bëjnë briga të mrena. Familja kisha fut portën që ty në live. Rëp të motra kisha pirë, atë të hangër bukë kisha fut në portë. E më falë zot, e kupton, zot na fal kisha thonë për bukën, po aty e kisha fut në portë. Tu kalu, rrrr, te kisha rras në portë. E, do kishe bë super intrigë, do kishe hec në Big Brother, kishe fitu 100.000 euro. Po intriga, ma kupton se s'merr me të gjëra. I kam Po intrig, no, i sa ashtu dojnë ato. Jo, kisha po në tip dallavere kështu, a kupton. Po dallavere pra se jo intrig të madh, intrig mrena lojës. Motat kishin suportu krejt rëp të motat TikTokut, jem kishin suportu krejt. Se edhe Dionisi si fitoi fermën VIP TikTokerat, to njerëz në TikTok e suportuan rëp. E pa, e meritota, i se bote gallata. Po, pa ke patriotat e ti pa ne. Jo, pa e meritota, pse kush ishte më i Maqedonisë të ferma? A je prej Gomsiqës ti, ha? Po. Po dhe duke prej Gomsiqës është. E për Lezhë, ma. Kjo motat apo kjo, se e kam takuar kur dola ajo është. Oh. Po rëp shtëpi po kjo në ki. So sqaro ma kupton Po s'po të marrë rrjetet sociale Dionisi. A se më i mata shi e vaj se vini moment vari leshin. Po çka kemi hyrë, po u shajtë se ndryshe se man audiencën. Edhe unë kam menu 2026 me Elan. Pa qa leti muj ku Sa ta le nona eme babën tem. Tërë se unë leta dy vite pa u fut për shqipësin. I net me se pa leqysh ka po i ke pas punë, të ka vunë një ultimatum. Pa, pa, ultimatum. A se do bësh, ta lujmë apo ta lejmë? Pa, pa, lujmë, lujmë, bëjmë më bëjmë lujmë. Jo, sa të më bëj kjo ti nënë mos më shtëpi, unë kam shtëpinë gjysore më kam. Po pse ku je aty? Dy gjë unë sot fleshë të vari lesh, në lokal jam. Ah, mirë. Ora, shikoj kam qytesh në muzikën. Hajde Noizy, jasha. Opa. E ka mirë ky Noizy, ky ka pa le, ky doli ma pilli pilli të sams. Lom palla du, ja ve syni kujt dush e ke tamën. Rrimne, ne na bëjmë. Flet, flet, me një mish, po të femrat e nxjerrë. Po të motrat Pa të vërtosh në ditë të tyre. Drejtë, po ta bëj pyetje. Tash ta bëj pyetje unë, keni firmë për seriozisht? Po, rëp të motrat. E kam përdalë. Ka dy vjet që e njoh. A kupton? Edhe pse s'e kam taku në Shqipëni, nuk dola ma taku, se e la mu taku, po s'u taku, po pret foli me ta nuk e di edhe vet. Shia nonë, unë kam ikë në Spanjë, jam në Shqipëni, unë për ta taku se takon në Shqipëni, tani rri të fol prap me ta, do jetë në i gjonë se na tërhek. A shkinga për qenë. Sëri ajo femre me ty i herb, ndërkohë që ti del këtu dhe ajo mund të bëhet shumë xheloze. Në momenti që ne bënë gjënë familjarshe, edhe unë i ve unë nozën, ajo vje pranë meje, unë heqi dorën, s'baj ma si legend shumë e femna. Se atë që thom unë, rëp të motrat është qik, me e pati ata del vetja shefit, aq e bukur është. Edhe ti e bukur je, ja kupton, po thom, a shumë kinge rëp. Po si çfarë për Po bëj pra martohu dreq. Rëp të motra super femën me tradhtu, me pas atë me tradhtu i bjen me qenë legend komplet. I pa besë, i pa ftyrë. A kupton se e ka ftyrën, trupin, e zgjut. Sa e vjera, rëp të motra. Rëp të motrat se ti e vlla. Se të marto pra. E kisha shu gjithë botën për atë femën, vetëm ati që t'jetoj për ata. Oh. O zot sa e mira rëp të motrat. E më ashtë mallin vetëm ta puthi herë thom bust, ta arri qëllimin e jetës. Si i ka të bust. Duket super ka si ka të bëme, po i ka të vetët origjinale në në motë. Që si të më pas zemër të du shumë, të dashuroj. Nuk e di po të hynë zemër kaj shumë. Unë për ty kisha vra njerëz se e di që ti të mrrishe besnike në burg gjithë jetën, duke marrë takim, ose të fuse shkelmin, të mlej si legen. A ke pa pa, bro. Rëp të moda një qa femna me rëp shpije. E njoh, Po pse po marton, pra? njohi shumica këtu, po unë se bëj me dijeni emrin e saj, po për ta njoh e njohin rëp 4100 vet, një 2000 veta janë të sigurt që e njohin. Kiqe, po je po. U ma parë martohem me nonën, a shumë me një moshës tonës time, o karë, sa me kiqen. Si i shqip moshës, me kiqen onë. E një fund. Po e gjetët Allah ja po zoti. Njoni e gjeti nonën motër. E gjeti, po rëp të motrat, njoni e gjeti. Ja, rëpët e njoni e ka gjetë, rëp. Edhe një tjetër e gjeti. A, të sa shena, shena. A, qa jeni ju, A rëp. se fol dikon ti se s'ka mundësi. Ha? A se fol dikon. Ja, më kanë pa, jo, nga që e din që kam kohë që e njoh, më kanë pa nashta ke live i saj. Ha sa i Pa mirë, ju që e keni gjetë, ju që e keni gjetë sa, a është goca ajo që ja vlen, a kupton, me qenë me mu, ose unë si ja vlen me qenë me ata, a ku di unë si i bjen, a na sjelltas. A është aman me fjala Arëm, shkupës? pres këtë pika, do futesh live. Ha? Do futarëm. Qa thumë? Jo, kisha me këto të mitë. Ha? Po është super, po ajo rëp të moda është për top model, o plak. Rëp shtëpie. Dhe ti e di për ka kam fjalën më. A do hysh live? Ku me hy më? Po se kam me ty dresh. Ah, super goca, është rëp të moda ka më qëndrim o plak në TikTok. Pavarësisht se tani video hedhin krejt gocat, në video provokuese gjana, po në TikTok ka më qëndrim ajo goca që thon unë. A kupton, nuk ka se mund t'ja bash me shenjë, o ka shku me këtë, ka shku me ata. Me e pas atë femën ta ka bo zoti risk. Rëp. Tamam të ka bo zoti res. Po veni pronozin kisha pret dresh. Ja, zemër rëp të moda, po ka mollën baba vet, a kupton, është pak kokë fort. S'di se si ma e mor. Po Jo të se, mbej. ka o shumë, Je. për ka se me thonë. O fire. Ha. Rrëmbesin kohë të dikurshme. Dek Si familja, dashuria vetëm. si ki do në Shqipëni se e kisha morë, e kisha fut në shtëpinë, kisha kalu Po ti Shqipëri isha se more, budall. Po, së takova dot me ta se bona gjestun se E sa ika, kisha menjën të tjera aty. po ika me Erikën, unë a kupton edhe qëlloi Erika, e ditë kodin e telefonit edhe i ra saj, e u zimi njëna tjetrën. Oj. Po, ore, jo se me e kuksioni. Po në floksh? Ha? U kapën për floksh, u kapën Ja, e për floksh. gjetëm një tjetër, ha? U kapën për floksh? Floks, u kapëm, u kapëm për telefonit. Ah. Pa është e keqi kjo që thom unë, më ja kisha rre Erikën, se është e kokëfort. O vlla, jo se me ajo re, ajo kuksianja, ajo që rrin në Angli, rrin në Shqipëri kjo që thom unë. Botesh mos e zgjet më, mos e thuj. Gjetën sa, gjetën. Po qa ka marru loja rëpta? Maroj pra. E gjetëm rrapin me pikë sharëm. Rëpte motat mos pa kujtoni se është shumë femnë e mirë. E kisha po, a kupton, e kisha po dalje familjen teme për ata. E kisha bro. Punimi nënës teme, që ka po për mu gjithë jetën time, që ka bujt 12 vjet burg mas meje, i kisha dhënë x s'ta du mo atë atë mirë. Për ata. A qa femna rëpte motrat. Ka me pas ata duket kur ki kap qillin me dorë. S'do m'ja ditë as për nënës. Mikelin, po Mikelin të i bëj llap mbyll. Ai po. E keni gjetë, po tash e keni gjetë. Gifti për tre, gifti për.